Kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Monika Kryemadhi, është rikthyer brenda pak ditësh në Durrës, kësaj here për të zhvilluar një takim me gratë dhe vajzat e kësaj force politike në qytetin bregdetar. Gjatë fjalës së saj, drejtuesja e LSI-s ka nënvizuar se më tepër se rezultati i zgjedhjeve të përgjithshme të 25 prill 2021 ka rëndësi ndryshimi i realitetit, mirëqenia e çdo familje. Një nga plagët më të mëdha që kemi është popullimi, deklaroi Kryemadhi. Qyteti Durrësit është tashmë një qytet që është kthyer jo në prioritet, por është kthyer në trendi. Për sa i përket Lëvizjes Socialiste për Integrim, hapja e dyerve dhe zgjerimi i strukturave të LSI-s Durrësit nuk është thjesht një metodë e cila bëhet gati përpara zgjedhjeve, por është e domosdoshme për Lëvizjen Socialiste për Integrim. Rezultati që tha Kontiana do të jetë i jashtëzakonshëm, por unë nuk prirem shumë tek rezultati, sesa do të më pëlqente shumë ke angazhimi i secilës nga ju për të ndryshuar realitetin. Për mua nuk ka rëndësi vota, sesa ka rëndësi mirëqenia në familjet tuaja, sesa ka rëndësi rikthimi i normalitetit në qytetin e Durrësit. Për mua nuk ka rëndësi vota, sesa ka rëndësi përfshirja e trimëve dhe trejave dhe ndalimi i shpopullimit dhe i largimit të fëmijëve tonë nga shtëpia. Sot, jo pa qëllim, edhe slogani ynë Shqipëria shtëpia e jonë, Durrësi shtëpia e jonë, është një slogan i paqëllimshëm, nuk është thjesht politik, por është domosdoshme sepse sot një nga plagët më të mëdha që kemi është popullimi i Shqipërisë, është largimi i të rinjve dhe trejave. Grabitja është vizioni që ka shoqëruar Durrësin ku mbi zotron betoni, u shpreh kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Vizioni vetëm që ka pas politika ka qenë grabitja e Durrësit, grabitja e pasurive të Durrësit, përdorimi i Durrësit për të ardhur në pushtet, për të imponuar jetës politike shqiptare dhe më pas për të lënë jetim komplet qytetin dhe komplet banorët e saj. Sot Durrësi është një nga qytetet, mund të themi, jo vetëm i uzurpuar, por ju dini shumë mirë që në administratën e Durrësit vijnë nga qytete të tjera për të punuar dhe dursakët nuk janë pjesë. Mjafton të shkosh, çikosh portin e Durrësit, zyrat e hipotekave apo dhe shumë e shumë institucione të tjera vijnë nga qytete të tjera për të punuar, ndërsa qytetarët dursak nuk janë përfshirë. Jo se bëhet fjalë për punësimin e 100 vendeve të punës, po bëhet fjalë për dashurin ose për respektin apo edhe për njohjen e problematikave që ka sot Durrësi. Vjen dhe shikojnë në rrugë të bllokuara nga betone të shtruara thjesht për të krijuar, po themi, iluzione tridimensionale, por po të futesh në qytetet, në qytet thellë, në rrugicat e qytetit, do të shikosh që rrugët janë jo vetëm të pashtruara, por mjafton që të bjerë një shitë dhe për të parë se si fëmijët shkojnë nëpër klasat e para, që shkojnë në shkollë, e kanë të pamundur për të kaluar pragun e shkollës sepse pellgjet e ujit janë sikur me qenë liçene të mdhaja apo liçene të Lucës dhe të Baltës. Nga ana tjetër, mungesa e vizionit të punësimit dhe krijimit të klimës biznesit, jo vetëm për gratë dhe vajzat në Durrës, por edhe për ekonomi, edhe për të gjithë qytetarët e tjerë, jo vetëm që e ka kthyer Durrësin në një burg, po themi të rrethuar nëpërmjet ignorancës apo edhe zaptimit filozofik, por edhe ekonomik të ekonomisë Durrësit, por nga ana tjetër është bërë edhe e pamundur për të krijuar hapësira të reja dhe zhvillime të reja. Ndryshimi i imazhit të Durrësit ka qenë premtimi i drejtueses Monika Kryemadhi, që edhe në këtë takim nuk i fsheu notat optimiste për fitoren e opozitës në zgjedhjet e 25 prillit 2021.